Aramasın içinde üvede ve başka varsa dotkında onda. Om işşibni hem yer aşşibni kuşt kaşit mekrüni yeke basşen yizoneran burate de otut yırşinan ke pas shumt mira e shumt begati me vajzat bukrame djemtri ja e ven shumt ara e bashtina me armë të bardha me pushk latina me burra trima me gratë të lira ti ndër gjithë shoqet ke qenë më mira o sot Shqipni o më thuj si je o si kur lisi i rëzum për dhe shkon shqiptari si pri me kam të shklet e një fjal të ambël kërkus të flet si mal me bor si fush me lule ke pasken veshun sot jem me cërule est kametun asemën as bes veti kena prish për faqet zez shqiptar ndër vlazën jeni tu vra kret jeni coptu, jeni shpërnda, ca thon kena fe, ca thon kena din, njeni ab turk, tjetri latin, do quhen grek, shkjeti sa tjerë, o jeni vëlezër të gjithë mërtë mjerë, vjen shqiptari zi, ju shtrohet në votër, ju rëmben vajzë, ju rëmben motër, e qanë sot trimnia, qanë bashkë me ne, sera Shqipnia me faqen dhe, e si kamet as buk, as hiq, as zjarm në vodër, as drit, as pish, as gjak në rfaqe, as nder në shok, por as tërzumun, as bamun trok, oh, mblidhun ju varza, mblidhun ju gra, me ata sytë bukur që dini me qa, qani ju vajtoni Shqipnin e mjerë, që kam bete shkret pa emër pander, që kam bete vesi gru pa bur, si nan që djal nuk pati kur. Kujti ban zemra, me lan me dek, këtë fart trimneshe që sot a shmek, këtë nan të vujtun, a do të lam që Shqiptarin yt, ta shklas me kam, jo, jo kur! Këtë marë, as kush se do, këtë faqet zez, gjith kush malko, qonju shqiptar, prej gjumit, qonju! Gjith si vlazën, një bes shtërngonju, e mos braktisni jo, kisha e gjamia, veç e para fe për shqiptarin, as shqiptaria!